Peshngritja ruan statusin e sportit më elitar në vend. Në të mirë dhe në të keq, ta nga kuqëzim bëhet krye fjala në arenën ndërkombëtare. Kuqëzim të nisë më këmbën e parë kampionatin evropian që po zhvillohet në Rusi. Evangelia Veli arrit të siguroj medaljen e parë duke u rënditur e treta në stilin e shkëputjes. Dy muaj më parë kishte njoftuar largimin nga peshngritja, por rikthehet duke i dhuruar Shqipërisë një medalje bronzi. Në peshën 54 kg, Velja nisi me 87 kg, duke kaluar me sukses provën e parë. Në të dytën provoj me 89 kg, por pa mundur të mbaj shtangën lartë. Në provën e tretë provoj sërish me të njëjtën pesh, 89 kg, një provë e sukseshme që i dhuroj medaljen e bronzit. Në stilin e shtytjes u tregua e sakt vetëm në provën e parë me 105 kg. Duke dështuar më pas në dy provat e tjera me 108 kg. Me 194 kg në dy gara është Veli rëndit në vëndin e 5. Pa frikë mund të konsiderohet një arritje madhe për shtangën kuqezi, e cilja në këtë kampionat evropian shpreson shumë të arrijë rezultate më të mëdha, pas të martë nga Ron Brikencalja, kampion i Europës në fuqi.